Kosova ndalet këtë të martë për të nderuar rreshterin Afrim Bunjaku, i cili u vra nga grupe terroriste serbe në sulmin armatosur në Banjsk një vit më parë. Kryeministri Albin Kurti bashkë me kryetarin e parlamentit Glauko Njufca dhe ministrin e brendshëm Xhelal Zveçla i bën homazh Bunjakut duke vizituar familjen e tij në Samadrexhe dhe më pas vendosën kurora lulesh në varrin e tij. Kurti tha se Reshteri kishte rënë heroikisht në mbrojtje të paqes dhe sigurisë së vendit. Ai kërkoi ndihmën e ndërkombëtarëve që Serbia të mbahet përgjegjëse. Morali i policisë son edhe i ushtrisë ton kur s'ka qenë më i lartë, andaj kjo sakrificë, kjo flim i rështerit të policisë herojtë të Kosovës Afrim Bunjaku, ja ka vlejtur fort. Me këtë rast duhet theksuar që Serbia është përgjegjëse, andaj Serbia duhet të japë përgjegjësi. E në këtë pikë ne kërkojmë mbështetjen, ndihmën për krahjen e faktorëve ndërkombëtarë. Në objektet brenda dhe në vetura janë gjetur edhe harta e plane të cilat tregojnë për organizimin e gjatë, mirëmenduar dhe bashkërënduar. Këto harta e dokumenti janë dëshmi që këtu nuk kemi të bëjmë thjesht me grupe lokale, por organizim terrorist që është udhëhequr dhe urdhëruar direkt nga Beogradi. Afrimi është personifikim i partijës. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani kujtoi aktin heroik të Bunjakut përmes një postimi në Facebook. Sot një vit rreshteri Afrim Bunjaku ra dëshmor për të treguar edhe një herë se kjo tokë është adheu ynë i përjetshëm, se liria nuk ka çmim, se Kosova është dhe do të mbetet e pandashme. Eliria dhe kufit tanë të paprekshëm, sot e përgjithmonë, shkruan Osmani. Ndërkohë qeveria e Kosovës vendosi të emërtoj rrugën rajonale Ballaban-Banjsk me emrin e Afrim Bunjakut.